Ka ditë me radhë që shkupi është imbuluar nga mjegullaj, bashkë me të edhe nga ndotja, ndër qytetet më të ndodora në Europë. Tymi o gjaceve të shtëpive i mazutit të institucioneve dhe i makinave, zgjidhe për këtë nuk ka, si që s'ka pasur as një dimër të shkuar, por a ma ka fjalë. Ka akuza mes partive e politike, e thua se komunat që drejtohen nga njëra apo tjetra janë me ajer më të ndotur, varësish se kush i drejton. Vëmëro, dëpëmëne, gishtin e drejton ka qeveria. Оваа влада на СДСМ дојде на власт ветувајќи чиста животна средина и чист воздух. Со посебен осврт се зборуваше, а и се се зборува за прашање поврзани со животната средина. Но, за жал, владата остане на зборови. Да подсетиме, во планот за чист воздух, владата вети 50% почист воздух во Скопје и 30% почист воздух во другите градови во Македонија. E për lësë dë mën, fajnë e ka në kryetarët e komunave që vinë nga radhët e vëmëro dë pëmënes, pasi si pas Bogdanka Kuzevskës në dy vitet e fundit nuk kanë përmbushur as njën ka premtime që do të silnin mjedis më të pastër jetësor. И она што можам да го забележам и би сакала да го истакнам токму во овој момент е дека градоначалниците на ВМРО да памане изминати денови, од како Скопје веќе се наоѓа на табела за најзагадени градови во Скопје, не сме ги видели да излезат со ниту една изјава и со ниту еден коментар токму за загадениот воздух, а каму ли да понудат некакви мерки со кои што би се заштитиле Скопјани. Па јас со тука би прашала дали може би за новогодишните празници заминале на некое планинско место каде што në astronautësite ku ishtë ostana atuka, ti e dishët qistë vostuk. Shkupi paraditën e sot me ishte në vendin e 19 10, si pas ndotjes aerit në listën e platformës IQ Air. Qytetet më të ndotura në botë këtë mëngjes janë Delhi në Indi, Dhaka në Bangladesh dhe Lahore në Pakistan. Në Europë përveç shkupit, por me nivel mesatar të ndotjes në list janë edhe Kjevi në vendin e 24 dhe Sofia në vendin e 37, tregon platforma IQ Air që matë cilsin e aerit.